Ermal, përshëndes, çfarë kanë deklaruar mjekët nën hetim për mediat? Kassandra Sanca ka nisur prej orës 10, ku mjekët ndaj të cilve dy prej tyre është caktuar masa e arresti shtëpiak dhe për 5 të tjerë masa e detyrimit për të paraqitur në lidhje me akuzat e ngritura nga prokuroria sa i takon shpërdorimit të detyrës në lidhje me atë që prokuroria ka dyshime se pikërisht këta persona duke shpërdoruar detyrën orientonin pacientë që kishin probleme që nga qendra spitalore onkologjike i drejtonin drejt një klinike private. Në momentet e hyrjes në ambientet e gjykatës, një prej mjekëve ka deklaruar, bëhet fjalë fakt për zonjën Perë, e cila fillimisht ndaj të cilës është caktuar masa e detyrimit për të paraqitur, në momentin që ka hyrë në ambientet e gjykatës, ka pretenduar se nuk ka kryer asnjë shkelje dhe ka zbatuar vetëm detyrën. Por ajo në fakt kërkoi më shumë nga gazetarët që të jenë të kujdesshëm që të mos publikonin fotot e saj, fotot e cilat sipas saj ishin shtrembëruar. Por për më tepër në fakt ju ftoj të ndiqni edhe intervistën e zonjës Perë të dhënë para se ajo të mbrinte në ambientet e gjykatës ku do të njihet me masën e detyrimit për të paraqitur. Unë jam doktoresha Alketa Perë dhe kur në jetën time nuk e kam bërë që pacienti të shkojnë në spital privat. Pacienti me kancer duhet të trajtohet në spitalin onkologjik. Duhet të jetojnë gjitha spitalet private për aktivitetin që kryen. E falenderoj dhe prokurorin për punën që ka bërë. Duhet një ndryshim rrënjësor në onkologji. Unë do prononcohem mbrapa, sot kam ardhur të mbroj veten time, jam komplet e pafajshme, do prononcohem mbrapa nëpër media dhe do sqarohet gjithçka. Ju lutem mediave, ju bëj... Jo, jo. Ju punoni në klinikë private, kras klinikës federore? Një klinikë private unë nuk punon. Unë kam 10 vite, kam prit një minut, më një minut, një nga një. Një minut mi, po sepse më keni mërzitur ju gazetarë, se më keni shtrembëruar fotot, më keni, edhe më nxirni të gjitha, mos e shkurtoni problemeve. Po më interesojnë dhe ato fotot me sytë këshu, me sytë ashu. Jo, jo, po duhet të ruhet etika, pra të punë keni mbaruar. Në Shqipëri mungon etika, po e ruaj deri në fund etikën, sidomos me pacientin neoplazik, sepse kam dhe pacient me kancer në familje. Dhe e di çdo gjë, çdo thot një pacient me kancer në familje. Çfarë ndryshime duhet të bëhen? Çfarë ndryshime duhet të bëhen? Ku duhet të ndryshojë? Duhet të ndryshojë struktura e spitalit, duhet të ndryshojnë pajisjet, duhet të ndryshojë gjithë dhe jam shumë e lumtur, një minutë. Po prit të mbaroj. Jam shumë e lumtur me prokurorin, që prokurori e ka quajtur rrugëtimi. Edhe duhet që çdo njeri në qelizë ta di rrugëtimin e pacientit neoplazik deri në fund. Në spitalin ton nuk ka shkelje. Mund të ketë dikush që mund t'i drejtojnë në spitalet private, sepse gjithë personat që merren, që janë të punësuar mund të jenë të varur nga ekonomia, më the të thash, por duhet të sqarohen mirë gjërat se kush i ka drejtuar pacientin në privat. Kush i ka drejtuar? Cilosh marrëdhënie juaj? Kush dhe ku drejtohen për në privat? A keni bërë ndonjë denoncim? Unë nuk jam shteti, moj zot. A e keni denoncuar si fenomen time? Unë përfaqësoj veten time dhe në momentin kur unë kam mbledhur dosjen, një minutë se e di unë që i di gjithë aty. Një minutë. Unë kur kam mbledhur dosjen time për të konkuruar për të drejtuar atë institucion, dosja ime ka përfunduar në plera. Zonja Perë, sot jeni shkarkuar nga detyrat e privati. Cili mjek? Kush është shkarkuar nga detyrat? Unë nuk kam. Jo, nuk jam e shkarkuar. Ju do vazhdoni çonin në politikë. Por Malë, ndoqëm këtë prononcim të mjekes Alketa Perë, një deklaratë skandaloze në fakt sa vetë ngjarja. Po, mjeku Edmond Gashi ka deklaruar diçka për gazetarët? Më njërë në fakt pas përfundimit të deklaratës e Alketa Perës, e cilë është paraqitur në ambjendet e gjykatës, kam britur edhe mjeku Edmond Gashi, kur kjo fundit do të hetoj dheri më tani në fakt me masën e arresti shtëpjak. Edhe aji, por Gashi ndryshe nga zonja Perë, ka preferuar që të flasë shkurtimisht për gazetarët, e kësta është prejur sa i ka kryer vetëm dhe tyrën dhe nuk ka bërë asin shkelje. Por, sërish për mëte, për Kassandra juftoj të ndishtë një intervjistën e shkurtët të dhëmë prej ti në ambjendet e jashtë me gjykatës.
formal, si kunder e the dhe ti, vetëm ka deklaruar, a i ka deklaruar që ka bërë vetëm detyrën e ti, një prononcim shumë i shkurtër i mjekut Edmond Gashi, nuk e di nëse ke diçka tjetër për të shtuar Ermal? Jemi ende në pritje, Kasandra, për caktimin e masave të sigurisë, apo për më tepër për vazhdimin e masave të sigurisë, në rast se gjykata do të vijojë që të lërë në fuqi masat e dhëna në mungesë për 7 mjekët, 5 për tyre masën e detyrimit për të paraqitur dhe për 2 të tjerë masën e arrestit shtëpiak, ku kërkesa është pranuar fillimisht nga ana e gjykatës me kërkesë të prokurorit të Tiranës, të ka qenë gjykata e Tiranës që ka pranuar në mungesë masat e sigurisë, dhe ditën e sotme po vlesohen këto masa sigurie që kanë nisur prej orës 10 dhe për më shumë se 2 orë gjykata është ende duke dëgjuar nga njëra anë avokatët mbrojtës të mjekëve dhe nga ana tjetër edhe prokurorin Bledar Valikaj që ka kërkuar masat e sigurisë detyrim paraqitje dhe arrest shtëpie për akuzat e shpërdorimit të detyrës për mjekët të cilët u zbuluan në lidhje me skandalin ku orientonin pacientë ndryshëm që i drejtoheshin fillimisht Spitalit Shtetëror të Onkologjikut për të kryer vizita dhe ndërhyrje, por më pas drejtoheshin në klinika private ku në kundërshtim me ligjin ju merreshin po themi shumë aparatësh i varrorin deri në 3000 euro.